Mirdita i përshëndes të gjithë pjesëmarrësit në këtë eveniment, posaçërisht organizatorët. Unë jam profesor si lëvizjes Besa, na si lëvizja Besa imi paraqit në skenën politike në Maqedoni para ndryshimeve apo para aktimeve trazirave politike që ndodhin vitin e fundit. Platforma jonë politike ka qenë shumë e qartë që në fillim. Shteti i Maqedonisë ka nevojë për ridefinim. Do thotë se zgjedhjet janë një dimension i shoqërisë. Në Maqedoni nuk është çështja vetëm të kemi zgjedhje demokratike. Në Maqedoni ne kemi probleme ekonomike, në Maqedoni kemi probleme akademike, në Maqedoni kemi probleme zhvillimore kështu me radhë. Do të thotë se na, si qytetarë të Maqedonisë, ballafaqohemi me një problem shumë të rëndë. Do thotë se sistemi politik, apo shteti, organizimi shtetëror, gjeneron kriza të ndryshme. Do thotë, zgjedhja e problemit është të zgjedhja e sistemit politik. Duke filluar prej institucioneve kryesore në shtet, apo prej ndarjes së pushtetit në pushtet gjithësor, ku do të kemi një qartësi shumë të mirë ndërmjet çka është gjithësore, apo çka është gjithësore dhe çka është partia politike, ekzekutiva e cila është e përzier me biznesin dhe grupet të ndryshme, gjithashtu duhet të kemi edhe legislativa e cila ku përfaqësuesit tan janë një farloj dore shtrirë e partive politike. Gjithashtu është shumë e rëndësishme të përmendet edhe aspekti i mediumeve. Mediumet janë bo instrumente të forcave të cilët marrin vendimet. Gjithashtu duhet të përmendet edhe aspekti civil, apo shoqëria civile, e cila shoqëri civile iniciativat i merë në bazë të direktivave të dhëna prej lartë. Do të thotë se të konkludojmë se na si Lëvizja Besa kërkojmë një redefinim, i cili redefinim do tjetë redefinim politik, ku do të përfshihen të gjitha aspektet e pluralizmit të Republikës së Maqedonisë, duke filluar prej aspektit nacional, aspektit fetar, e kështu me radhë. Do të thotë se nëse bëjmë një krahasim të jetës apo qytetarëve të mundësive për zhvillim si qytetar privat, do të shohim se Shkupi është vendi ku zhvillohen proceset politike. Gjithçka çka është jashtë Shkupit është e pa perspektivë. Thotë kjo është një ndër dimensionet ku ne si lëvizje e shohim. Duke marrë parasysh në të gjitha aspektet kemi kështu pengesa e kështu me radhë. Faleminderit.